Pra kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që i bën këto biseda, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkoi prej tyre që ata të caktojnë prej mesit të tyre 12 komandanta, në mënyrë që këto komandantat të jenë përfaqësues të popullit të tyne, që kur të kthehen, kjo faktikisht është edhe një metodë, do të thënë një taktikë, se si duhet të organizohen muslimanët. Normal, çdo kush pastaj e respekton atë vetin. A ai jep raport Muhammedit sallallahu alaihi wasallam apo atij të cilit do ta caktojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të jepet atij raport. Pra i ka organizu pe Ameri sallallahu alaihi wasallam, nuk i ka lënë ashtu pa obligime, edhe të zgjidhet, jo, i ka lidh pe Ameri sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, çdo ka pe Ameri sallallahu alaihi wasallam e ka angazhu me diçka. Ata normal se ishin në dakord për një gjë të tillë, edhe prej hazdreqve caktuan 9 komandanta dhe ndërsa prej Ausit 3 komandanta. Kështu që pastaj kur i caktuan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u drejtu ka ata dhe u tha: "Pra dinja ju se tash jeni me obligim. Ju jeni të autorizuar një lloj sikur kanë qenë apostujt e Isas birit të Marjemit, të autorizum. Pra, dinja se ju, do më thënë, jeni me obligim, edhe jeni shumë të afërt me mua dhe keni dhonë besatim për një gjatë atyre. Keni përgjësi. Ndërsa unë thotë që jam i autorizum për popullin tim, për me kasët, do më thënë, përgjësi.